Mbështetja me Ministrinë e Mirëqenies organizon gjithmonë mbështetje artizanëve sepse me të ardhurat që marrin ato mbajnë familjet e tyre dhe komuniteti shtresat nevojë. Prandaj është shumë e rëndësishme promovimi në radhë të parë i traditave dhe vlerave tona dhe kurset e trajnimit që po bëjmë me ministrin për të kaluar traditën nga mishet e artizanatit, pra që si xhadet janë në zhdukje të rinj, në mënyrë që mos vdesin tradita e punimeve dhe të ecë përpara. Atë i thash kryeministit tash do hymte Panairi, sepse do shikosh i thash që nuk ka vdekur tradita e qylimeve dhe sigjatëve dhe përkundazi po e ripërtrin. Ne kemi këtë programin e Ministrisë Mirëqenies që do japim mbështetje shumë më të madhe se ç'është bërë deri tani për këto artizanatin, edhe për trajnimet që të mund merrni të rinj sepse ndryshe kjo do na zhduket si traditë. Thank you.